Sigurinë, Halil. Kosova, prej që e pavarur, prej 2008-ës, veç një herë, veç një herë ka ndodhur me hy Serbia me trupa mrena në territor të Kosovës, ajo në Banjsk. Kushtetuese. Përshëndetje, miq të dashur. Mirë se veni te Dan Gelli n'analizë. Ja pra, ndëgjut se për çfarë është tema. Na myti PDK-ja. S'është punë me pranu meritat e Albin Kurtit, nuk është punë. O mu da pej Serbisë, në farë lloj mënyre me thonë. E, pej serbëve që në Mitrovicë. I paska dhimë shumë do burë që i paska përzon Albin Kurti, sepse s'e pranojnë, po thojnë se është realitet, s'është e vërtet, po thojnë. Si ka mundësi me pas njeri syt, miq të dashur, e mos me pa, me pas njeri tru, e mos me menu, me pas njeri vesh, e mos me nije, unë e këta veç në PDK pe shoh. Edhe në AAK. Ma shumë të këto dyja, se AAK edhe ke Radoiçiqin u ikë në kohë teme. E kjo thot, ja, kur ma mirë se konë. Miq, me të vërtetë unë nuk e di çka është ka ndodhur me PDK-n. Me të vërtetë nuk e di çka është ka ndodhur me PDK-n. Si ka mundësi me thonë që Mitrovica nuk është ma mirë tash se atëherë, kjo është absurde. Kur edhe bota e ka pranu për këtë punë. E për Parim Gruda, ky far ignorante, ky far mashtrusi, mos qu me i folë të sene, është turpi i botës. Vetëm e vetëm me ofendu Albin Kurtin me fitu një vot. O për Parim Gruda, o jaran, o s'fitohet vota kështu të rrajt para televizionit, o burr. Mos del me rrajt se o bone horë, o vlo. Mos gënjej, o mashtrus tipik. Ma mërë ta marrë Zoti fytyrën se s'bon kështu. Ku jeni mësu ju kështu, vlla, se cilën të këqish pej PDK-s, cilën të këqish, vlla, rren, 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 rren. As një nuk dul ta mo qysh duhet. Dikush rren, dikush rreshë plaka, dikush rre boksa, dikush e të tjera, të tjera, të tjera. Si ka mundësi sot me atë fytyrë që e ki ti, me dal me thonë që Mitrovica nuk është ma mirë? Miq të dashur, kjo nuk don koment. Por me gjithatë, miq, shkojmë të dëgjojmë videon, lutem, të diskutojmë së bashku. Sepse ky totalisht nuk është. Shkojmë. Edhe i teorive politike. Edhe një, që tu vetëm pajtona me Matoshin. Po ja ktheni përgjigje, po ja ktheni shkurt, po përgjigje ma të gatë do ja kthejmë na. Do i kallzojmë tina. Na gjejmë shkumbujt me as nas një libër të Ai tregon ti pra cila fjala shqip për menaxhim. Kushtrim, Në çfarë do të bëj? Drejtim për drejtim. Ja, ja, menaxhimi lidh me qeverisje. Zoti kështu që është edhe drejtim, është edhe drejtim edhe qeverisje. Se pa do të ketë, po përfundoj, pastaj Muja ka replik me juve. Po Për një minutë, për një minutë e përfundoj. Gone me cilë. Nëse përfundoj s'merret vesh. E para, sepse ju ka dhënë autonomi, pse s'është gjendja mirë. E dyta, për siguri. Cila autonomi, oj, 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 o, Cila autonomi? Çfarë autonomie? Për cilën autonomi e ki fjallë, o mashtrus, o rrenc? Spjego. Autonomi. Si çfarë fjallë, si çfarë shpifsi? Shpifs. Shkona mi, shkona. Halil. Kosova, prej që e pavarur, prej 2008-ës, veç një herë, veç një herë ka ndodhur me hy Serbia me trupa mrena në territor të Kosovës, ajo në Banjsk. Po a din, a di pse s'qenë hi, o ignorant, sepse kanë qenë aty. S'ka pas nevoj me hi. Se ju, ja keni qelë derën. Ju i keni pranu, ju i keni lonë aty si keni musë. Dinarin po, të mirat po, tablat e tyne po, pasaportet e tyne po, komunat e tyne po, policinë e tyne po, qaty, tëna, bankat e tyne po, postat e tyne po, qaty i ke pas, o ignorant, më kom po dhe me rrejt, qaty i ke pas, çka ki sot për këtyne që ti përmena, në cila? Tregoje popullit, jo mu, popullit, votuesve tu. Aty e tregoje. Mos zirë me gënjë këto, bre, se turp. Turp, turp, turp. Ju a jeni ardhë me bo reformë PDK? A jeni ardhë me rrajt, o burë? Apo s'keni qare pa rrajt? Tregonja popullit bre, të di me ana mos nervozohem kot. Thu jo burr, o Dan, s'kam qare pa rrajt, në rregull je vëlla. Ta hiqi kapelën. Po mos dil të më rrajt tash e qare burr. Mos e turp. Turpit me loftë, turp. Me dalë me rrejtë me gënjy popullin. Po s'munesh, po ata të juve po. Në atë kuptimin ata të juve politikisht po foli, votues e juj, po. Se ata i besojnë. Derisa i besojnë, ata i gënjin, por neve jo. Kurrë s'ka u guxu me. Nëse mund të thoni që ka siguri Kosova, ndërkohë që hyn me kilometra. Amo ti dush me marrë anën pozitive ka hi po që ka dal. Edhe suksesi duhet mu përmend. Edhe si ka dal e lan. Veç që tu pajtona e ka kthy, po shkurt e ka kthy, se po, me Matoshin, po, na dhe ja kthim pak më ndrysh. Dal kur do të ishte sot. E lan ka dal. Ja, ja, ta Jo, më fal, i kom Shëre bre çfarë pyetja monit kohët ku a Radojçiqi sot. Ku është Radojçiqi oj njeri i Zotit? Që s'po du me fliq gojën teme. Ku a Radojçiqi sot? E lip Interpolli o ignorant. E lip Interpolli. Përpara konë të jërë Mitrovicë. Mitrovicë e ka pas venin. PDK-ja është ditë kemi ani e tina. Pse po që ditësh? Për çfarë arsye? Ka dhe e popull të burë. Mos gjërë me shitë të rana bre. Ma bre se marrë bre. Ma bre ta marroftë zoti ftyrën. Ma një burë që s'bën kështë me dalë me rajta shiqarin, lo. Ku a Radojçiqi sot? Qysh farë pyetje, ej, ku a Radojçiqi sot? Që mu po më qetë trupi kur po fol këtë fjalë. Në vend të, në vend të më asi, me të ardhë marrë, mu vjen marrë. Ku a Radojçiqi sot? Ta marroft zoti ftyrën, ta marroft. Por një grësht vota. Ata se 7 qershori ka zër juve. Shumë pika që e kundërshtoj këto që po Po, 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 po. Në për sot ka hi po në për lart ka ka shku. Ka dalë për shkak të dim na pse. Edhe, edhe. E dyta, kur u su- kur ka pas sulm të tillë terrorist se ai i kanalit i për Lepencin. Dy raste. Dy raste ku Sulme Serbia terroriste ka O ignorant, po sulme terroriste ka krejt botën bre. Po terroristët s'u nalë bre. Terrorista, ter, terror ka moqë to që i keni leju ju në Mitrovicë. 20 vjetë. Qëta kanë bo? Qëta kanë bo ignorant? Osht... Shko. Amo duhet të përshëndej faktin që sulmi një për Lepenc është mbulu. Në cilin rast? Kjo është. Mirë, në cilin rast? Kjo edhe kjo është pozitive. Ali, në cilin rast ka hyrë Serbia përpara qeverisë Kurtit Po drejt Serbia ka Kosovës? qenë aty kom kryq. Kur s'ka i? Kom kryq ka Kur qenë. s'ka në shërbim sekret ka qenë aty. 2008 Muja, ka qenë me pija ka qenë. Serbia ka qenë aty. Prit, prit. Në vend. Nuk është ashtu. Diogonat i vendos vitin 2008. Qy bre sot që ashtu, qysh o mashtru, sot tipik, qysh, qysh është, a dorëzum 500 policë, a i që në uniformën, o, o ignorant. O njeri smut. A lanë komunart, a iken? Për komunave, u du të mi zavendësu me shqiptar. A është e vërtet kjo o, o ignorant? O mashtrus, o rrenc. Ti kur s'vjen marrë ti pse marrë marrë mu? Kur ti e rren popullin, mundohesh me rrejt, që s'munesh. Unë e mbroj këto, mos më marrë hiç. Ta marroft zoti fytyrën, po ti s'ki fytyrë, ti je i pa fytyrë. Se cilën ditë pe tregon veten, hala, domethënë shumë e ma shumë. Ditë për ditë, je ka fundos veten. Sot, në komunat veriore, katër komunat, është fotogra fotografia e presidencës, është flamuri, kanë shku shqip, o ignorant, jo serbisht. Jo serbisht. Ku në juj, kur vike Vučići, edhe ura, e i mund u lyke me flamur, u, u lyke sikur flamuri i Serbisë. O ta marrof zoti ftyrën ty. Kallzoja popullit. Jo mu, s'unë i di. Por vike Vučići, po ta ripërsëris, urën e Ujmonit e lyshin me ngjyrat flamurit tyne. E ti po del po shet porët, më falni mi se dashura. Me gëni popullin. Me gjuhë helën popullit, dezinformus. E tani ju thoni që Albin Kurti. I kanë lshu 40.000 vetë. Me zoti e marroft, me rrana e me dallavere. Mu s'më ka lshu kërkush. Unë e mbroj të mirën. Ti e mbron të keqen, o injorant. Ti pe mbron të keqen, unë pe mbroj të mirën. E ju vazhdoni e mbroni të keqen, se bashkë keni me shku përpara. Veç vazhdoni. Shkojnë veç? Sovraniteti i Kosovës është në vitin 2008. Çfarë po i thuhet te? Absolutisht, në vitin 2008 është. Po njëra, 2008 po, ku ku kufini? N'Urë t'Ibrit, apo? A ke gëzu me i me kerna tona? O injorant, kallzoj popullit, ju mu, popullit kallzoj. Pse s'i keni kthy shqiptarët nëpër banesat e tyne? Po erdh Albini, po do të m'i kthy ban, nëpër banesat e tyne, apo? A injorant? Kallzoje popullit o burrë. Mos bë gënjesha se është turp. Se populli din çka ka bo. Çka janë të mira, çka janë të këqija. Po deri sot asnjë të keqe s'e ka Albini, asnjë të keqe s'e ka hiç. Veç të mira për popullin e vet, edhe për Kosovën. Po unë e di qa problemi këtu. Ja ka nalë pazarllëkun me ta. E di. Më vjen keq, për këtë punë më vjen keq, me të vërtet po, më dhim në shpirt, se ja ka përzi. Ja ka këput krejt. Ja ju tash, normal që i mbroni, se këtë, këtë aspekt ti i mbron. Ti i mbron, se po dhujoni, sa është, sa s'ka ma mirë. Dhe më thonë ti, po ki qef me konë qashtu. Po. Aha. Kur kur ka hyrë Serbia me trupa mrena për vend qeverin Kurti, kur një herë tjetër, kur një herë, kur. Okej, muja, muja pat replik për Grudën, urdhëro. Pastaj shkojmë me pyetjet e publikut. Çfarë injoroni? Sa parti ose zyrtare, se kur jo lutem të veriut. Lutem. S'ka nevojë të gjitha të kundërshtohen se ka këtu edhe të tjerë, po urdhëro. Ju keni pas në rreshtim të gabum rreth aktiviteteve në veri të qeverisë Kurti. Kjo? Gjitha partitë Kjo? Sigurinë Halil. Kjo është që keni je kon në gabum, keni pas qëllim gabum. Nashta s'keni dasht, por e kon ide e gabune. Se o kon ide në favor të Serbisë e të Kosovës. Edhe sot, a di çka ka ndodhur sot? Masi ti po du që s'ka të mira. A dhe shkojmë të këshyre veç pak shtu një... Që kjo? Sot në Zveçan ka ndodhë kjo. Çka i boni me veriun? Qyra atje i shkuli këto e boni këto. Tash s'ka mo nema vishe dinar. A po shkru shqip, Zveçan edhe serbisht? A veç serbisht? Leposavic. Zveçan, sot e kanë rru tablën e stacionin trenit, e kanë marrë stacionin e trenit. E ti po thu, po ky ftyrë, me dalë, me thonë që ma mirë kona atëherë se tash, ta marroftë zoti atë ftyrë që i ki ti. Turpi, turpi i botës. Se prapa dhe më kur gjë marrë aty mua dhe ma heq. Kur ti del e gënjen asë qare para popullit, më nosh, me, shit, me, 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 me gjuhë helm popull, ja bre, ka dashë se s'po t'lom. S'po t'lom. Miq të dashur, kjo ishte video për sot, mirë pafshim të radhës, Zoti ju rujt, pozit, opozit, respekt nga Oslo, ju përshëndes, mirë pafshim.